Ne do ndryshojmë totalisht mënyrën e subvencionimit, i cili nuk do të jetë më siç ka qenë deri më sot, i përqendruar në 2-3 persona, po do të jetë i përqendruar në secilin prej individëve, pra ne do të subvencionojmë fermerët për çdo rrënjë mollë që ata kanë, apo çdo rrënjë qeshi, apo çdo lloj prodhimi që ata kanë, dhe së dyti do të jetë subvencionim që do të jepet direkt me lek në dorë për çdo krerë bakti për ata që kanë në blegtori. Pra ky është ndryshimi i parë që ne angazhohemi që ta bëjmë realitet në datën 25 prill pasi të ndodhë ndryshimi. E dyta që ne ofrojmë është çmimi naftës, do të ulet direkt me 240 lekë që në momentin e parë të gjaja më e mirë. Të marrjes të pushtetit që besoj është gjaja më e mirë, por për fermerët do të ketë dhe një subvencionim të naftës pasi kjo të ndodhë, pra pas uljes së çmimit që do ndodhë për gjithë qytetarët. Në programin e Partisë Demokratike janë 50 milion euro që janë vetëm për të çështë. Ne besojmë që këto 2-3 masa që merren për fermerët dhe këto 2-3 masa që merren nuk po fut këtu pastaj aksesorët e tjerë. Nuk po fut këtu masat e tjera që do të marrin për uljen e çmimit të energjisë, si në fund të fundit ato janë një pjesë të kostove që ne paguajmë për uljen e taksave. Dhe besoj që këto do të japin në fund të fundit një lloj konkurrueshmërie edhe fermerëve nesër, po edhe prodhimet tona të kenë mundësi të shiten.